varrezave të dëshmurve të prekazit të lagjes Jashari, që sonë të kemi hapë këtë emision. Jemi tani në kullën e Jashareve, një kullë që ka morë veshë në barë bota shqiptare, ku është prekazi, ku është kulla Jashareve, një familje që dha shumë jetë që ne sot të gëzojmë lirin. Jemi në pragun e marsit, nesër është data 5 mars, ku dhe fillojnë festimet një jashar, për kujtimet, unë i thamë fest, sepse vinë në barë popullit shqiptar, për të festuar dhe për të ndirë krenar me veprën e jashareve. Këtu afer meje në këtë kull në priti me herët i Zotit Shpiz, Basiri Fat, po e lam të lirë, sepse ka qindra mira njerëz jashtë, që presin me taku dhe presin me pa kry familjarin që tash është me masën e madhe në oborin e kullave të jashareve, por në këtu afer e kam brezin në ardhje të familjes jashari, një brez i cili erun me fanatizm vlerën e kësaj familje, vlerën e kombit shqiptar, traditën shqiptare dhe qka është shumë rëndësi, këtu sonte e kemi i kemi pra këta djemëtri që kanë trashëgu dhe emrat e familjarëve e komandantit legendar Adem Jashari, Hamzës dhe gjithashtu edhe të kry familjarit të kësaj familje të ndjerë që ishte dikur Shaban Jashari. Këtu jemi ditë, po ne pyethej mirë dita e emisionit transmetohet në mbrëmje, unë të të mirë thonë mirë mbrëma dhe mirë se erdhët edhe mirë si ju gjeta. Jam shumë krenar që sonte po ndodhëm këtë kull, ku në momentin e hyrjes në oborën e këtyre shtëpive, është një emocion të jetë i veçantë, një emocion që nuk mund të përshkruash me fjalë. Këtu filloi liria dhe këtu po festohet sot liria e kombit ton shqiptar. Po e nisi prej bacit të ri. Si je? Mirë, ti? Si po kalon? Mirë. Si po e sheni, jemi ullur ton në fjallin kom kryq, sepse kështu e don tradita jo në shqiptare, kështu gjithmonë është ullur në këtë kull, brez pas brezi, dhe këta djenë të ri që janë pasardhës të heronjëve tonë gjallë, e vazhdojnë këtë tradit shqiptare të kullave tona, dhe ruin edhe njëherë thash me fanatizm. Si po kaloni për marsin shqiptare për quj, jo vetëm të jashavër bëtë në barë popullit shqiptare? Mirë, shumë falë ndërët dhe mëse pori uru i mishë se orë dhe në kullën të unë. Festat e morsit janë njëso festa për gjithë shqiptarët. Festat e morsit në kujtojnë jo vetëm sakrificën e familjes të unë, për edhe sakrificën e gjithë popullit shqiptarë, që ne të jetujmë të lirë, të veprujmë, të punujmë të lirë dhe të jemi këtu ku jemi tani. Si ndijeshti kur e ta shikon emrin e kry familjarit të këtyre kullave? Une emnin e stërgjyshit të me mboj me shumë krenari, me së porit duat i cejk tri furma. Hajde. Ne furmën e por ka qenj një ndërëmsusit e por në Drenic, ne furmën e dyt ka formësuar me fjallet e ti atë dhe dashurin dhe dijen e familje dhe patriotizm, dhe në furmën e tret që ka sakrifikuar të gjithë familjen për të jemi një tani këtu. Në ondën e djathë e kam edhe Ademin, Adem. Si je? Mirë, si. A e lodh? Jo, a e lodh. A ndi është krenar për emrin Adem Jashari dhe a je krenar që bashkë ty të arahise me mbajt emrin Ademi? Pa tjetë, krenarit më po shumë, të e morë parasysh edhe luftën dhe sakrificën e familjes edhe të gjyshit tim, të e ditë edhe historinë që ka ndodhë ma të vite edhe që sëtë na jena të lirë pro, du të me kohë përra dhe mësë në ndjenje mire dhe në ndjenje veçantë për mu me posë emrin dhe gjyshitim për emrin Ademi. Jo, sigurisht keni me të shigu me krenari dhe me dashuri emrin emrat e gjithë dëshmurëve tonë si do mësë të familjes Jashari. Të regona, qëka të kujtohet, qëka të kam përcjel brezat e tu ma heret që dhe është fjalla që ti e kujtohet mësë shumë ti fjallin Ademi Jashari? Ma shumë e kum po që kum ujta dhe me po vetë dhe me thodhe me ni
u konë fjallët e Balitomës për Homzës, kur ka thonë që na du me thoi kena ketë mundësit edhe ketë dyrë të hopëra mu largu, edhe mus më bo ke lukë, mus më bo gjitha ja sakrificë, po ka ndohë du me thoi kona e ndinja shumë e modhe, për me konë e të lirë edhe ketë populli me konë i lirë, edhe me netë edhe me luftu dhejrë në frimin e fundit, që më bo du me thoi ketë që e sakrificë, edhe na me thoi me konë këtu ku jina. Po jemi sërë. Në andën e majtë ande e kemi edhe Homzë Jashari në ri, i cili ka fillu edhe me dalë mustreqet, ka fillu me dalë edhe pak mjekra. Homzë je? Mi e fem dhejt, jo. A je krenarë për lemnin që e këtë shumë krenarë, Homzë Jashari? Shumë krenarë. Pasi që ne duhet të dim se ata me vetjet pjot, po me gjithë familjarët e vetë, me vlaun Ademin, babën Shabanin, po kanë dhanë jetë me vetjet pjot, që ne pasot ta festojmë lirin, ta gëzojmë ata, dhe pra ne duhet pënojmë, veprojmë lirëshëm që ta qëjmë anë mënejtën e tyre ato që dëshirojnë ata. E kemi edhe një djallë këto, një djallë të ri, i cili emrin e ka, që si e ke emrin? Gbal. I Gbal, një bukurosh nga Prekazi, një djallë simpatik. I Gbal, po ti i kujna je? I bashkim. I bashkimit. Qka të kujton të lufta e familjes juaj? Pra je krenar? Po jam shumë krenar. Në qëtë në klasë jetë ashtë me në tregu? Klasën e 7. Apo mësën? Po? Pa je sigur? Mos po të ngucin Homza ose Ademi? E kena thonë futboler këto. Futbolist? Shumë i mirë. Iqbal, futbolista? Futbol mirë? Po? A ki me shkujt me ljujt me ne këtë të jetë botës? Edhe me lëllëzu prap mbi emri Jashari atje? Po? Këto e kemi... Këto e kemi... Besim. Besim? Mi mrava dhe mirë se jërë dhe. Mirë se jërë dhe. Si po ndijesh ti sot edhe jemi në prakt festat marsit ku shumë njerëz vinë, shumë tri vinë, shumë vajza të reja, shumë djemë të ri me vizitu kompleksin memorial të Jasharajve? Unë ndijem shumë mirë, sepse kjo është vendi që dhanë jetën familja jonë, ju vetëm e juna, por edhe të gjithë mahalla që jemi këtë Jasharajve. Dhe gjithë kombi shqiptarë? Po, ndijem shumë krenarë që mboj emrin e auqitim, besimit, që në kam ndëgjuar edhe nga babojim, që ka qenë një trem i madhë dhe shumë fuqishëm nga onë e ti. Sigurisht. Shaban, ti edhe kështu pëtukush si ma kry familjarë sënë dhe këtë farë ode të në kullën e Jasharave pëtukush ollë të amon kështu, Adem, pak ma... Ka bo shtatë. Pak ma burë, edhe pse burë një janë me trup nuk matët, po kështu përrejmë pak ma... Jo, kështu, jo e mire. Po thu? Jo, sa i bërkja ta se vina mire. Tërgoj me tash qësh është jeta juj, një ditë normale me jetu në Prekaz, në familjën Jasharaj. Qitë atin regullë dhe juja që sigurisht i tash regon një hala dhe basi, hala është i rep, po s'pengusim sën anena. Shkoni, në shkullë? Në shkullë, zhëvëm herët në mëngjes, po. Jemi me tri ndrime. Po. Ndrimi i parë është prej orës 8 deri në ora 12:30, ku jemi na që jemi pak në mush, pak më të rritur. Pastaj shkojmë në shkollë, vijojmë mësimet, vijmë te shtëpia, shkojnë tjerët fëmijë në shkollë. Zakonisht në mbrëmje e kryjmë dorkën, drekën ta quajmë ashtu. Tregom kush i rrin këtu gati botit me alëz zjarre në kullë. Cili për i djemë të ri? Tash për i vjen pak si me lëve duvej të njështë. Jo, me lëve duvej si vjen heq, po kallë zabur drejt, që abun e alezje? Shaban? Si në mësun në fartit. A alezja, që shë pas ke bo sot, që shë pas ka bo kullën sot, Shabani, Shabani Jashari, që ka që nëzet që kja kullë, zakonisht është nëzet, o pe zjarit, o pe pushgve, po sot, e ta që tu ti shalla gjithmonë nëzet pe zjarit, po thonë që ti zjarën për dhe zë që ma shumë dikëtë në këtë kërë. Sa që ti dyre sobit. A për ne mani ju, Adem? Une, po drut më mja bojt, ja prej zje. Drut ja prej? Po mja prej zje. Ja mja prej, është mja bojt, vëllon. Mja bojt, e kush i prej në drut? Mi prej... Homz? Pa të lem në mu, pra. A i se ko ke po lem në mu, a i prej në drut me dhe zjamin në kull, a si prej ni? Dgasme gina. Dgasme, a? Apo të ringati këta me drumë dhe me asi qibrita me lezë? Mirë, mirë. Me lezë. Kina automatik të drutë.
Nuk ju lem bazë me shtjes e drunsh, që shë diju në që shë pa vane, pa ja pra u cungat, këj nuk e knoqin asë drunsh, asë drunsh tjera. Mirë, Homza e din gjithë edhe prej video që kanë bet, sa ka qenë gjallë, i ka shku dhe konga. A, këtë shku nëj të ro kongën që shka kënu, Homza Jashari. A të shkon zonin e të ro? Po. Po thua? E a bana zbashku me morëm një kongë që farët ti tja nëtë në më të për cilë, që shto që shë jemi ullin kullë, se kjo kullë i ka pas shumë sene, po dy i ka pas kryesore, pushkën dhe kongën kurse kanal. A s'ka mu nalë. Aj, bëna umë të ka kënu Zhjus Elmonin. Po? E qëta ti me kënua? Qëka dënë Homza të ashtë? Qëtë dënë tani? Qëllën po kënë qërë? Në kërë të më shkaj. A nisim një kong të fare tita do në zemra? Gjithë bashkë. Na kena më mënumë bët një muka pak, po tonë bashkë kena me nisë. Tonë bashkë. Nëse dina. Pu mërë që shqe. Hajde. A ti me nejve? E dhe onë me juve, normalisht. O kri. Na nisim asana. Doj me nisë një kong që në këtë kull gjithmonë është këndu konga dhe ka kërsit pushka dhe ka me vazhdu kjo traditë sepse po vinë brezat e ri të familjes Jashari që kanë me përcjell traditën e të parëve të tyre, Homza Jashari. A pja thu kongës pak sot. E na kemi të një mu. Së më sjam një. Ba. Hajde. Kres, ja. O, tu kalin djeli ore. Jasharaj të prekazit, qëta tjenë qëllime tua tjetës si dja liri në perspektivë në këtë liri që po e gëzojmë falë gjako dëshmorëve dhe falë sakrificës sublime të familjes juj? Mas pori, dhe ishtë amicej që unë i trashegaj dyve ti, ta shuaj ma shtu pej stërgjyshit. Hajde. Edhe onën e dijes edhe onën patriotike. Bravo. Unë si parem të por e kam shkullën. Më shkollu mas pori. Tash jam vitin e dytë në gjimnazë në klasën e 11, në gjimnazën Homza Jashari në Skënderaj. Pas gjimnazit me ndaj me fillum fakultet në mjekësinë e degën e farmacisë. Shumë mirë. Edhe me diplomu, me doktoru e kështu me rrallë. Adem, planët tua për të ardhmen? Unë... Ti mas pori të du më martu. për dalim prej më feju mas pori. Mas pori, po, më feju. Me bojë dasëm me tradit që është bojë dasë ma jonë shqiptare. Me kroshi e bajraktarë dhe në kullë. Vesh me mëseti. Me mëseti, jo? Me mëseti, i ka kalu. A dem të ashtë përdu vetë, përthu me... Kështu me... Me gjithë vetë. Me gjithë vetë. Kullë. Mirë. Dhe më thonë, planë në i ademit është njëherë më martu. Më feju mas pori. Ja, tafti. Po dyshim pilonet mas pori tjetës janë më arsimu, me kry shkullë dhe më thonë me ejtë një farë rrugët mirë që me mujtë ndenë mi ko këtu senet tjera paka shumë qaj për me në këtu krejt me ko edhe nafta dykon me gjithë vejtën dykon mirë me jetu edhe po dyshim më ropen hësterimës më arrukur gjithë me posë mas vejti më mërmenit që me konë një shtyrje më e furt edhe më e fëqishme me ejtës për pora edhe me menu dhe me thot gjitha të matë miren për kitë ven se pa dyshim ata janë shku këtë për një qëllim edhe ajë qëllimi ku ma e miri na me ku këtë set. Ljumët. Homz, qëllime të ua tjetës? Ode, si vogël, kam menu edhe gjithë kam thonë që mi në gjopë pak gjyshit, ashtu kam qef. Sepse gjithë e din që Homza është dalu, ka pas aftësi për çdo lamit ndryshme, por me një fjallë ki mujtë me thonë që u konë për çka të ki pas qefti. Pro u ka qenë javë për gjitha, edhe ashtu mendoj që edhone. Pro me mësu, me eduku, me punu shumë, pro
me bile pak me mundu me ngjo hondës me shua manetën e kohë me shua manetën e ven. Iqbal, ti futbolist që shpeshohën e ti futbolin edhe një ekip të mal edhe mandej me prefasu Kosovën, me lutë për Kosovën futbol edhe me shku në i finalet mal dhe botërore ose evropiane edhe me napru edhe kupën e futbolit. A je a lunë sëlm, a lunë mbrojtje? Jënë sëlmë. Po ku ka prekaz që lunë mbrojtje? Këta vesh në sëlmë janë. Bravo. Cilat janë planet tua për të ardhmen? Për mbrojtje në koneve. Për mbrojtje këta të mbrojtë të sëlmu. Planet tua për të ardhmen? Planet e mija janë si të gjithë më shkullu, fillim, arsimi për para dhe pastaj komendu që më bo si inxhinier. Shumë mirë. Ose arkitekt, sepse matematikën ma dënë mirë edhe bravo. Gjithashtu edhe orti. Do më thonë, këtu kemi një brez të jashtëmarrëve të cilat e ruajnë dhe çdo moment e kujtojnë historinë të parëve tyre, por një brez që ka ambicie për të jetuar në këtë vend, për të punuar në këtë vend dhe për të shkolluar në këtë vend. A kime shumë mjekrën pak më të madhe dhe më doksi pacadem në tardhën? Unë në fizikë nuk e di që shka më dukë nëse e këfalë shu, a mo s'kur s'ma mërmenja, që të thujnë ajtë dhejtë koma mi afru, që ka buaj dhe me thu s'mëj, s'mën kërku s'ma mërmenja dhe... Ne lutemi që mos të ketë nevoj me bo, mo, që shka bo Ademi dhe familja juj, ne lutemi që amanet e tyre të shkojnë vend dhe ne të avizojmë këtë liri, unë e di që ju një djemë tri dhe nuk jeni si krejtë gjeneratët e juja sepse trashegoni mbrapa një histori shumë të madhe dhe historia ashtu dy fysh kur ju keni trashegu dhe emrat e familje, e familjarve të juj të ranë për këtë vend. A ki qef në herë me bo në i pun me shokë dhe me shoqe por thu prejtë se une ka memin kështu dhe nështë nuk më takoj me po këtë loj ose atë punë ose këtë punë ose mu besh pak më ndrysh ose mu do pak më ndrysh ose po gjithë në karo, gjithë e kina dhe me thot këtë debat ose që me thosë gjithmonë keni gjithmonë keni një bar cili thotë stop se ti te këtu mundesh më shku. Për shkak mundu më thon me një shoqni edhe më ta bëu hajde këtu ose hajde aty. Jeni më rezervum. Hey, unë s'më mor të apo me familje se sa ndatin s'mundun, ato hajde bë burra dhe mos e kshira të stanë fort anë jamu gjithë e kena ky debat atë gjithë. Që veç që puna dohet ne vetë s'mund avë me ne apo na prish plonët. Domethënë është ajo që ju e keni gjithmonë mbrapa vetes historinë e familjes Shesali dhe e runi dhe ta shegoni dhe e kultivoni në çdo moment. Do të pati tjetër me menu ato. Ju lum. Privilegji ju lum. Shaban. Ti vazhdo me lez jamin në këtë kull sepse këta djem të livdun tan e lez jamin i rengati bacit. Vazhdo me lez jamin, vazhdoni me kështu që shini sepse unë i këmbo shumë emisione, po në asë një jetën time nuk kam qenë manë emocion, si kur sëtë, sepse nga këtu, thashë dhe fillim, unë nisë, dhe nga këtu, sëtë po e shijojmë edhe lirin, edhe gëzimin, edhe kongën, në thë dhe pushkën. Dëmje vetë, diçka kështu, ju një djenë tri hala, po edhe nga vetë dhe maheshtë që kemi pa, kur ka folë Baca Adem, Baca Hamës, Baca Shaban, aty ka pasë edhe tri, gjeneratat të reja. A jeni të gatshëm që najhere mos e boft zoti, po thëjmë kështu, me u riziku veni, me e ka pra pushkën, si kur të parë të juj? Gjithmonë. Sorë të konë me vuj kë veni, kë kupull, gjithë nga me ku të gatshëm. Jena konë, këna me konë. A dhe me në bejtë gjithë, vëllojnë po. Do të them, fjallë të gjyushit. Edhe mëropa t'japë dyrë për ne, ne du të t'alë funktuar. Falendej shumë. Na shpëtim të falenderoj nga si ke zejt kurset. Unë e ku për përkaz dhe për vejpën e familjes jashari, jone po shumë tjerë dhe këtë populli e gjenë kuhën një zdo moment sepse është një knatësi, një privilegji madhë me qenë këtë kull, është një emocion i veçantë me bashkëbizdu me juve sepse ne jetim parë dhe me bacin, ne jetim parë me bacin, na foli shumë fjallë të mdhaja, shumë fjallë të mira, shumë fjallë të meqme, shumë fjallë burnore që për neve, janë mesazh, edhe ju shqyrë që e keni hala basin këtu gjallë, edhe besoj edhe perishi gati shumë mirë, besoj që e keni një akademi në kull, e keni një shkollë në kull. Shure, ty, që përden tjithë, unë apë thyrëm, unë e vita si lidejnë,
Këta dhe s'ka fturin, një unë i qesëm qaj, bujna mu abet. Na ma shumë nuk dojmë, që ka që duhune, nëzet qaj me bo mu abet ma shumë nuk du. Faleminderit shumë, ishte knatësi, sepse jemi në fillimin e kremtimeve të marsit, të përkujtimeve të marsit, unë e përquj edhe të festave të marsit, sepse dhe basim thama herë, këtu në mars ndodhë një fest, sepse vinë në barë popullit shqiptar, dhe nga kujtimi i sakrificës, shëndrohet një fest madhe në barë shqiptare. Faleminderit shumë që sot na keni prit në kull. Faleminderit që na keni hap këtë derë të hapur që është gjithmonë për vegjetor. Ishte kënaqësi. Është një falënderim shumë i madh për popullin, që prej lufte deri tani nuk na ka lënë kurrë vet. Edhe gjithmonë është me ne në çdo fest. Sepse kjo familje ka bërë shumë për popullin dhe populli në asnjë moment nuk e harron ato që ka bënë familja Ashari. Ishte kënaqësi që sot ishte mesin e juaj. Gjithashtu faleminderit shumë. Faleminderit shumë.